Paketa e re fiskale për vitin 2023 u prezentua në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave nga ministri Adelina Ibrahimaj. Sipas ministrës, në paketën fiskale kemi ndryshime në ligjin për tatimin mbi të ardhurat, ligji për të vëshën, për procedurat tatimore dhe për akcizat, por që nuk janë ndërhyrje të forta dhe janë reflektimi sugjerimeve të qytetarëve përmes këshillimit kombëtar dhe grupeve të interesit. Parashikimi ynë është grumbullimi në buxhetit të ardhurave totale në shumën prej 625.7 miliard lekësh, nga të cilat të ardhurat tatimore në vlerën 587.8 miliard lekësh. Brenda zërit të ardhurave tatimore, të ardhurat që mblidhen nga tatimet dhe doganat janë 431.2 miliard lekë. Totali të ardhurave të buxhetit shkon në 28.8% të produktit të brendshëm bruto. Duke folur në mënyrë të detajuar për projekt ligjet e paketës fiskale, tatimin mbi të ardhurat, ligji për akcizën dhe përjashtimin nga TVSH për 2023-in për disa produkte që përdoren për ngrohje, ministra Ibrahimaj argumentoi se vetëm nga taksimi profesioneve të lira, buxheti i shtetit do të përfitojë rreth 2 miliard lekë. Nga kjo masë përfitojnë 70.000 të punëmarrës, të cilët janë në grupin e pagave nga 40 deri në 50.000 lekë në muaj. Në këtë mënyrë, përfituesit e projekteve me grante nuk do të duhet të planifikojnë kosto lokale të TVSH-s. Aksiza unifikohet në nivelin 710 hektolitra ose 7.1 lek për 1 liter birr. Ministra Ibrahimaj tha se ashpërsimi i gjobave përmes ndryshimit të ligjit për procedurat tatimore synon të penalizojë ata punëdhënës që mbajnë punonjës të padeklaruar apo nuk deklarojnë pagat reale. Për këto kategori, është parashikuar dyfishimi i gjobës ekzistuese. Është parashikuar gjithashtu rritja e gjobës për tatim paguesit e mdhenj që kapen me mall pa faturë, i cili duhet jetë mall kontraband apo mall i bler, i prodhuar në të zez. Por deputeti majorancës Erion Braçe kërkoi sqarime të detajuara për strategjinë e ardhurave, se kush janë ata që përfitojnë, ndërsa të rojë që vëmendin që pas një viti që ka hyrë në fuqi, në projekt buxhet nuk ka asnjë analizë për fiskalizimin. Tani unë dua një llogari të ndikimit të këtyre përjashtimeve në raport me GDP. Ndërkohë që presioni i biznesit vogël, i ati që është në fashën 120 milion lek ose 14 milion lek, për kundrejt biznesit madhë, për të mos marë madhë pa fatur, është rritur të tatohen. Vetëm 8% të ardhurat nga kapitali, edhe për vitet në vijim, është pak e papranueshme. Në momentin që ne vijojmë të fusim në shkallë progresive, pjesë të caktuara. Sa i takon përfaqësuesve të opozitës, që në fillim të mbledhjes, deputetët Jorida Tabaku dhe Edmond Spaho kërkuan shtyrjen e saj, pasi paketa fiskale sipas tyre është e paplot dhe po veprohet në kundërshtim me ligjin. Ndërkohë që flasim, kanë ardhur tre ligje dhe nuk kanë ardhur tre ligje të tjera, të cilët kanë një efekt financiar në paketën fiskale rreth 100 milion euro. Por që të vim këtu dhe të na merrni për budallënj, të na sillni dokumenta me ligje që nuk ekzistojnë, me efekte financiare të ligjeve që nuk kanë hyrë akoma në fuqi, unë nuk besoj që mund të pranojmë dot.